Përshëndetje, unë jam Azir Mehmeti, për ndryshe jetoj në Austri që 30 vite, me origjinë jam nga Drenica, jam në fshatin malor të Drenicës, me profesion jam mësues, publicist dhe shkrimtar. Këtu jemi në kuadër të lidhjes së shkrimtarëve në Mërgat, që është ndoshta hera e parë mënyrë të organizuar që të vim që ta shënojmë festën e ditëlindjes së kryeheroit tonë, krenarisë sonë kombëtare Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Për ndryshën punën time si mësues, Gjergj Kastrioti në Terezë gjithmonë kam pas dy synime, dy figurat më të mëdha që secilit nxënës, pa marrë parasysh se në klasë ka qenë, jam mundu që t'ja fus në kokë se shqiptari identifikohet me mirësinë, me trimninë, me bujarinë dhe figurat qendrore që e karakterizon mirësinë edhe bujarin, edhe njerëzin është nëna Terezë, Shën Tereza, ndërsa njëra nga figurat që e simbolizon shtetësin, njeriu politikan, njeriu trim, njeriu që mund të krahasohet vetëm me Aleksandrin e Madh, është Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Me që jetojnë në Vjenë, atje kam përcjell disa grupe në muzeun e njohur të Austrisë, ku ruhet për krenarja dhe shpata e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, po edhe ruhen dokumentet mbi vendosjen e armëve të Skënderbeut në muzeun e Vjenës, që është një fat i madh që janë ruajtur. Për ndryshe, këtu është një ambient i bukur, një ambient ku çdo shqiptar e njeh veten shqiptar dhe është krenari të takosh me shumë njerëz, me shumë intelektual, me shumë njerëz që kanë dhënë japën vazhdimisht për shqiptari.